Polumbarët kanë mundur të gjejnë Luminosum, trupin e pajet të një turisti holandez. Kjo bëhe mundur pas 4 ditësh kërkime, ai së bashku me bashkëshorten e tij, pre disa ditësh po qëndroni në skrapar në kamperin e tyre. Të hënë mesdit kishin shkuar te kanione të pashoqëruar nga guidat turistike. Burë e grua kishin hyrë në lum për të notuar, rrjedha e lumit i mori të dy. Gruaja mundi të dalë dhe mori ndihmë mjekësore në spitalin e Beratit. E tronditur 64 vjeçaria njoftoi policinë, të cilët nisën kërkimet, por pa rezultat. Të martë në mëngjes, kërkimeve ju bashkuan dhe polumbarët e Reneas dhe specialistët e Federatës Rafting. Vetëm pas ditën e seantes, u bë e mundur gjetja holandezit. Specialisti Zamos Spathara tregon se çifti nuk ishte pajisje shpëtimi dhe jep disa këshilla. Ta e kuptojnë janë të vetëdijshëm, sepse kanë gabuar. Dhe fëmijët e tyre kanë gabuar, sepse ata je lekë të shpëtimit, kur më treguan tani, i pas kanë patur në makinë. Dhe nuk i kishin ma. Kishin njërë pa e lekë shpëtimi, tani të futesh një kanion të tjilë, pa e lekë shpëtimi, e shmëndurit. Jo çdo kush që merë një kajak, ose një gomone, ose një aktivitet, jetë si për një makine dhe do shkoj do bëj aktivitetin. Por, duhet jetë i kontroluar mirë, duhet i trajnuar mirë, dhe lëni të merë profesionistët me këtë.